për ta marrë sepse duhet të qendrosh në biçikletë, duhet të mbash ata. Po, nuk duhet të dorëzohesh. Ju deshën Ilir shumë, ju deshën shumë gjëra për t'i marrë me vete? Pra për të patur ndoshta rroba, për të patur ushqime me vete, sepse normalisht rruga është e gjatë. Megjithëse ju keni kaluar në zonat populluara, po sido që të jetë. Rroba tesha morëm mjaft ashtu dy për me ndruar edhe teshat e shiut, i kishim me vete, dhe që nga kapja dhe shiut, rrugës, po si thate dhe juve, zonat ishin e populluara dhe kishte për konsumim, kishte i tjane restorante. Mrekulli, po flamurin e kishit gjithkohon me vete? Si thate? Flamurin e kishit gjithkohon me vete? Une po. Ilirje pati, unë po. E pati gjithkohon me vete, ju ndaloni njerëzit, ju pyesnin qarë po bëni, qarë eksperience, ku po shkoni, dhe me thënë, ju, sepse 4 veta me biciklet, ju pyesin ishin kur... Na pyesin, ta filloj pe fillimi, na ose na pyesin më te për ato që ka meren me sportin e një. Aha. Edhe në Itali, ba njësoj. Pastaj, kur zbritëm të poshtë, shembu, edhe na pyesin, piku je nisë, nuk pyet që shembu, ato që mereshin me sport, ato ishin përkurjet... Deshin të atim ku shkoni dhe kërë të rëthoshim për në Macedoni në Shqipëri, thoshin, wow, si mundet për 10 dit, se gjdo kush mund të abohet, po ne e kemi thy rekordin. E vërtet. Që mund, për 10 dit kemi bo mbi 185 km për gjdo dit. Gogja është, gogja. Kita ma e gjatë ka qënë 220, 235, 20. O i lirë, sa kile humbe, mo? Që pasaj... Pastaj nisën të shqiojnë Kroatinë, Malinezinë, Bosnjenë, sidomos e Shqipërinë. Dhe kështu që në Shqipëri kur kam arritur, më pëlqeu shumë se aty fëmit ishin shumë të hapur dhe shumë përshëndetje kishim rrugës për fëmive në Shqipëri. Kurse në Evropë është pak ma ftofët. Po, janë pak më ndryshë. Sa kile humbe i lirë nga gjithë kjo rrugë 185 km? Unë për vefte i kam humbe 7 kile. 7 kile nga rruga, dhe me thënë, vetëm për rrugën që ke bërë 10 dit me biciklet? Po, 7 kile i kam humbe, i kam pasër 94, më tonë, ta që i kam tonë dhe... Se mos i merë prapë, ki kujdes. Jo, jo, sa do vazhdoj ta me bicikletën. Nuk besor. Po Ilir Dalipi, sa kile humbi? Apo së shpeshuar? Më në kjetë që më në të kombuar të këta shtejat të ishën nuk jo matën. Nuk kam peshuar si kom rritë këto. Do shë akur shkëri prapë në Zvicër. Shikoj njërë atje. Do pëshosh dhe njërë. Pëshosh se pantalana, jërë më gjëna. Jërë një nëmër më i ma. Ajri, për ty? Për mua e unë e shofë dhe unë e vetër në përton që kam rrë deshe. Dhe unë nuk pëshova për jam në liste, kër jam të kër kam arritur. Po e shofë vetër në përton në është në mamë dryshe dhe më thonë e shofë që kam rrë pak për peshe. Sa kam rrë nuk e di. Bashkimi jo e jo që së shpeshuar njërë, kjo u kuptua. Pesha më vetët e njërë, por muskulatura bëhet më e rëndë. Muskulatura... Në fityrë duke mi pak si të duksuar, por muskulatura kërë forcohet është pesha më vetët njërë për e. Bashkim, me qarë do këthe e shtani? Me biciklet? Me aeroplan. Me aeroplan. Tre tirani. Se kanë hargjuar bëll lekë, Flori. Kanë hargjuar... Si është si e kryesore në duke? Kryesore e javita në qëllimi. E rëndësishme është... Duke mos i harruar, pashtë venda si tanë, në të të dhëtim për 1.800 km, kemi nërmarë edhe një sumë për 1.800 frama, që i kemi shpëndartë në për njërës me nevoja që u duhen. Bravo. I kemi shpëndartë gjithë në ofër, gjithë në strukë. Shumë, ne ju falenderojmë shumë edhe bravo ju qoftë. Bashkim, lidhjen me Shqiprin e ke shumë të fort, ju besoj të katër dhe keni, po ndoshta për impresion. Vini e vizitoni shpesh, flasë, kur them Shqipri, flasë për gjithë tokën Shqipfolse.
pa bërë asnjë dallim, Shqipëri, Kosovë, Maqedoni, Malzi. I keni lidhjen e fortë, vini shpesh, i vizitoni shpesh njerëzit tuaj? Shqipërinë më së shumti, po Kroacinë, Malezi, Slovenin ishte projekt i parë për mua. Shqipërinë më shumë e kam vizituar. Më shumë vizituar. Si futboll, futboll. Por po pushimet vini i kaloni këtej kur keni mundësi? Edhe ko? Po, në vetës me të po vim edhe në Shqipëri. Në vetë. Mrekulli. Tani, një kritik do na e bëni, ne e dim që ju e doni fort Shqiprin, po një kritik nga ju do da duam. Kishte trafik, ja e thani, kishte trafik. A, kishte trafik? Kishte trafik në Tiranë. Po rruga ndryshon shumë, fillon, bëhet me vështirë rruga me bicikletë kur futesh në Shqipëri? Jo, Floria, mund të folë dhe unë thash se Shqipëria, dhe më thonë për kritik, dhe më thonë nuk kanë shumë respekt për tërë si përfaqen e Shqipërisë, respektojnë si turistë, dhe ma pak të të respektuar këmi qënë si biciklista në Kroaci dhe Malzi, duke zikuar shoferët dhe makinave, duke në artha pranë nesh në makinëve, i binin